Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Gjykata themelore në Prizren ka shpallur dënim unik me 24 vjet burgim ndaj të akuzuarit BG për vrasje të rënd dhe mbajtje në pronësi, kontrole, posedim të paautorizuar të armëve. Më 17 mars të vitit 2019 në fshatin studenqen të Suarekës, pas një mos marveshje e rrët qështjes pronësore, i akuzuari BG ka privuar nga jeta vëllaun e tij. Kundër këti aktgjykimi, pala e pakënaqur ka të drejtë ankese në gjykatën e apelit. Kosova dhe Izraeli formalizojnë të hënën marrëdhënie diplomatike. Kështu ka bërë të ditur ministrja në detyre punëve të jashtme Meliza Haradinaj Stubla. Republika e Kosovës po hynë në një etapë të re historike me shtetin e Izraelit. Shtetësia dhe subjektiviteti ndërkombëtar i Kosovës po konsolidohet fuqishëm, ka thënë Haradinaj Stubla. Ajo ka shtuar se më një shkurt me një ceremoni solemne virtuale do të firmoset formalizimi i marrëdhënieve diplomatike mes Kosovës dhe Izraelit. Lidhja demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje, të cilat kanë udhëhequr së bashku në komunën e Vushtrisë, kanë prishur koalicionin. Kështu ka bërë të ditur kryetari i komunës Xhafer Tahiri, i cili tha se VV nuk e ka votuar dje programin për rimëkëmbje ekonomike të Vushtrisë. Kryetari i Vushtrisë ka paralajmëruar edhe mbajtjen e një konference në orën 11. Vazhdojmë me lajme të tjera. Avokatët e ish-krerëve të UÇK-s, të cilët janë në paraburgim në Hagë, do të vazhdojnë betejën për lirimin e tyre me kusht, pavarësisht refuzimit nga gjyqtari specialës. Mbrojtja tashmë mund të deponojë ankesë në gjykatën e apelit në kuadër të dhomave të specializuara. Përderisa krerët e UÇK-s janë në paraburgim në Hagë, atje po vazhdojnë hetimet nga zyra e prokurorit të specializuar. Për dy ditë me radhë, më 27 e 28 janar, është intervistuar ish ushtaraku nga Shqipëria, që ishte pjesë e UÇK-s, Adem Shehu. Ftesa për shtetaset e Shqipërisë nga prokuroria nuk po vlerësohet si befasi nga avokatët. Të nderuar shikues, ne këtu e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, pasi tani do të lidhemi drejt për drejt me mbledhjen e komisionit qendror të zgjedhjeve. Ndërkat sa i përket pikave tjera, a kena ndë një vrejtje? Po, në? Faleminderit kryesuese. Unë e poshën në ditës dhe pajtohën me largimin e dy pikave raportimit nga Këshilli për Buxhet dhe Financa. Është një çështje që nuk është kurrë në renditës, edhe ajo është çështja e kërkesës së drejtorit të zyrës për me partijë politike, ka dërguar një letër për trajtimin e saj. Unë mendoj se ajo letër e ka vendin për diskutim në KÇZ, prandaj propozoj që ajo të futet në renditë. Faleminderit. Faleminderit. Same. E kemi propozimin e Sami Kurteshit. Kush është që kjo letër apo e-mail që na është dërgu të futet në rendite për diskutim? Kush është për? Në qitan në votim, po. Ne mendoj që na nuk mundemi dhe që ashtu mi të i kalu, edhe kur është një shqesim i një tafit, një antë, pjestarit të KÇZ-s, duhet mu trejtu. Me vota për ose kunder, kjo pun nuk regulohet. A i ka shprej shqesimit e vetan që ati mail, edhe unë kam prit ju se ajo është i vetmi funksion që keni në damas për neve antarëve që të ju arsëtohet, por kjo nuk kalon ashtu vetëm me vota. Na me vota nuk mundemi me haru që dikush u kërcenu këtu, e ka shkru në e-mail që u kërcenu, edhe mendoj që meriton të shqiptohet. Ajo është dashme arë si propozim drejt për renditës, se na me vota, të në veç isha ndërlidhën, na me vota s'kemi të rajtu edhe qështjen ose u te kalu qështjet e aplikacionit për votim të mërgatës, ta shpo shofim ku jemi.
Edhe po shofim çka ka ndodhur këtu. Kështu që veç me vota kjo çështje nuk mundet me kalu. Mendoj që s'është në rregull që gjithmonë veç me votat na tim shefim sendet në RTP. Ka pas një kërcënim këtu. Ka qenë publik, edhe është ky organ kolegial i cili duhet me trajtu këtë çështje. Faleminderit zoti Rama, kemi pas edhe një kërcënim edhe një letër tjetër e cila na është drejtuar gjithashtu nga stafi civil, dhe e cila po ashtu nuk do të trajtohet këtu, sepse janë çështje të cilat nuk trajtohen rreth edhe nuk është vendimarrje e KQZ-s, e cila i trajton atë. Në çfarë konsideroni ju që po, na i qesim të dyjat edhe kërcënimin i qes në votim, të lutna, vetëm pak ta përfundojë në fjalin mandej bisedani, edhe ju kisha lutë të gjithë antarve që ta përfilim regulorën e mos me na përngja mbledhjet në pazar. Sepse mandej po nxiren nga konteksti fjali, po nxiren fjalë, po dalin mandej çështje të cilat nuk kanë të bëjnë fare me KQZ-n. Ju lutem ta respektojmë këtë institucion edhe mos t'i japim, mos ta shëndrojmë në foltore të partive publike, sepse ka një kohë gjatë që ky institucion praktikisht të shëndru në foltoren e subjekteve politike të cilët i shpalosin gjuhën edhe programet e tyre në përmjet të KQZ-s. Janë partit politike të cilat i shpalosin programet e veta, i trajtojnë politikat e veta. Tu jemi institucioni cili organizon zgjedhjet. Miremi me zgjedhje, ju kisha lutmi më përmbajt prej ofendimeve, fyrjeve, prej të gjellëve. Faleminderit, unë besoj, mendoj që duhet fokusohemi në planin operacional të zgjedhjeve, ndërsa të gjitha pikat e renditit se nuk kanë bënë me procesin zgjedhor të shtyjnë në një mbledhje tjetër të komisionit. Ne kemi planin përpara, duhet të ecim. Po, edhe që majdi, Elitë, fjalim se... Zahvaljujem, predsjednice. I ja smatram da ovde ne treba da izlažemo svoje političke prohteve ili bilo šta, nego i bilo šta u okviru kao političkih subjekti, jer ja sam član nekog političkog subjekta, ali nikad to ne ističu. Mi smo ovde pres, nezavisna institucija i moramo se baviti time, pogotovo sada u izbori, ali se također slažem da ovde ne sme da bude nikakvih pretnji bilo kome upućeni i to je jako nisko bilo s čije da je strane. I to trebamo tretirati na nekom sastanku ili pod razno, ali u svakom slučaju to se mora vidjeti, makar i interno razgovarati, da ne sme da dođe do ovakvih slučajeva bilo koje pretnje i bilo kome ovde. Mi smo ovu instituciju kao nezavisnu moramo da zaštitimo i da svi mogu da funkcionišu i da rade svoj posao. Zahvaljujem. Porna sam je. Faleminderit shumë. Unë më zgjate, zonja kryesuese nuk pajtohet me fjalimin e juve se partitë politike po fyjnë këto dhe po i qesin platformat politike. Në asë një moment nuk i kemi qitë platformat politike, por ne duhet përnojmë si pas ligjet edhe si pas rregullorit. Edhe në pajtohem plëtsisht që kjo duhet në gjaj edhe për gjë tjetër. Nëse është kjo rregullore që është në fuqi edhe po vlenë, ne jemi gjithë përfaqësues të partive politike edhe ne kemi drejt me i bartë kërkesat e partive politike në KQZ. Po jo me e shëndru KQZ-n në platformë të partive politike ose në anime. Nëse regulorja thot se 4 antarë të KQZ-s kanë drejt me eftu, me ethirë, një mbledhjet kryesisë, edhe kryesusja e KQZ-s nuk ethirë një mbledhje, a shkelje regulorës? Po. Nëse kjo institucion merë vendime, edhe ka marë vendime, edhe kunder disa partive politike, për me vota nuk janë certifiku listat e disa partive politike. Në mes në tyreve të vendosë, janë së për i përmendit tjera, se tjertë janë këtë, edhe kjo ka qenë vendimi, prej nga e drejta që PZAP-ës të dërgohën letra me propozime nga kryesusja se si duhet veprohet pa marë vendim KQZ-ja. Kjo trup ka vendosë, qysh ka vendosë, nuk kanë kalue listat e partive politike, edhe kush ka propozue,
që të bëhet një selektim, propozojmë që listat miratohet, po këta personat mos miratohet. Këtë vendim nuk e ka marrë KQZ-ja. Kush i ka shkruar ato letra? Nëse ju i keni shkruar zonja kryesuese, kjo nuk është bartje e platformës politike. Po kjo është shkelje e ligjit edhe rregullorës, nëse nisemi nga ligji për zgjedhjet e përgjithshme, funksionet dhe përgjegjësitë, kryesuesja dhe asnjë antar i KQZ-s nuk e ka drejtën një drejtue institucioneve tjera në emër të KQZ-s pa marrë vendim KQZ-ja. Nëse këtë detyre, paska sekretariati apo zyra përgjegjësimi e partive politike, ai ka ndërgu këto letra. Nëse si ka ndërgu këto letra, kush ka dërgu në emër të KQZ-s? Unë nuk kam qenë informuar. Antarë tjerë nuk kanë qenë të informuar. Ne nuk po kërkojmë, une nuk po kërkoj shtjellimin e platformave politike të partive politike këto. Absolutisht jo. Po kërkoj drejt për drejt zbatimin e ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, zbatimin e rregullores punës së KQZ-s. Edhe në asnjë rast nuk kam kërkue, as me shtjellue programet, platformat e partive politike. Ne kemi ngrit çështje që janë publike, që i takojnë vetëm KQZ-s, edhe të trajtohen ato qysh e kanë rënën. Të ngriten çështjet mandej me vota, apo pranojmë në një pikë trendit ditës që i takon KQZ-s edhe nuk i takon dikujt tjetër, unë mendoj se kjo atëherë do të thonë dikush pas ka monopol për rregullimin e rendit ditës, edhe ju të tjerë mundi çka doni me bë, po s'mundi me nxjerr çështje në rend dite sepse vota pendaloj ka, vota nuk ndalon. Vota merr vendime të tjera që janë përcaktuara me ligjet me rregullore. Edhe na nga njerë jemi pajtu, në shumë të neroseve, e nga njerë jemi pajtu, po këto nuk janë çështje të platformës politike. Kjo është, edhe nuk mundemi këtu me fjalime, mos ta përdormi, mos ta keq përdormi, kërkush prej nesh, unë me kolegun tim nuk e keq përdorim. Ne kërkojmë trajtimin e gjitha çështjeve që i takojnë KQZ-s, sipas ligjit dhe rregullores, që janë çështje publike, që publiku duhet t'i njohë. Asgjë më shumë, edhe asgjë më pak. Asnjë fjalë për lëvizjen vetvendosje. Faleminderit. Faleminderit, Somi. Faleminderit, kryesuese. Na jemi në takim që kemi para vetës një randite. Gjithën ku jemi subjekte politike dhe jemi përfaqësues politik të subjekteve politike që në rastin konkret, disa nga listat nuk janë certifiku, dhe ajo ka një rezultat që neve na prek edhe në një farforme edhe na humb fuqin elektorale në kohë se edhe nuk i kemi një rezultat që nuk guxojmë edhe më ndërhyj sepse veç është bërë në institucione tjera. Në momentin që veç kemi parashtru një ankesë edhe presim prap rezultatin nuk të shohem në paragjykime se cilë edhe do tjetë vendimi i gjykatës supreme. Unë mendoj se, jo mendoj, po jam kategorik në mendimin se nuk duhet kemi gjuhë denigruese dhe fyse që kjo për fatkes që është përsërit me 10 herë, edhe në prezencën e media, po edhe në prezencën tonë. Unë prap mendoj se nuk është momenti më i mirë sa që të lëshohem në këtë temë, të më thoni kemi dy kërkesa që janë të parashtrume, po mendoj se duhet shkojmë më rëndën e ditës, të qartësojmë se dhe ashtu kemi shumë tema para vetës edhe kemi afatin e shkurtum, po si të që tjetë kërkoj mirë kuptim të gjithë në situatën ku jemi, një të në ku kërkoj dhe apeloj që Gjykata Supreme ta merë vendimin i cili është në favor të drejtës, dhe prapë këthejna të fjallia fundit, kemi të kujdeshëm në raport me njëni tjetërin edhe të qojmë vetëm qyrtin përpore se shumë i kemë ditë të shkurtume dhe kemi afatin shumë shkurtume. Po urnaj. Në pajtohem që kemi afatet të shkurta edhe jemi në proces gjellor, por unë ju kam dërguar kërkesën për mbledhjen nga këshilli për operacionet gjellore, për një qështje teknike, qysh me 25-26, ta që kontrolova datën, edhe ju nuk e keni pa të ullës,
senati përmbushim këto afatet ligjore. Domethënë janë kënë çështjet me planet operacionale. Afati i fundit për plotësimin e KKZ-ve ka qenë me 25. Në këshill për operacionet zgjedhore kemi trajtu këtë çështje, kemi marrë vendime për rekomandim në KQZ të cilët e dashmi i trajtu. Ju nuk e keni ftuar në mbledhje kryesues. Kjo është një farë mënyre uzurbimi i funksionit të cilën e bartni si kryesuese, dhe ky është ai problemi. Edhe veç deshtat kujtohem, veç deshtat ju përkujtoj përveç shkresës që i ka përmend kolegu zotri Kurteshi, ju jeni përgjigj vetë në shkresat në PZ, ose dikush prej zyrës që veç e kemi konfirmim që zyra për regjistrim partive politike nuk i ka bërë ato shkresat. Por po ashtu, edhe arsyetimet që nuk kanë qenë të votuara në KQZ. Në KQZ është e qartë që atë natë disa lista, në përmendje veç listën e vetëvendosjes, edhe nuk ka marrë votat të mjaftueshme për certifikim. Arsyetimet kanë qenë arbitrare, edhe nuk janë votuar në KQZ, edhe nuk kanë qenë të shkruara nga zyra. Mendoj, kjo është një shkelje flagrante të pozitës që keni. Ajo është shumë shqetësuese, do të thënë, keni penguar zbatimin e planit operacional, keni bë shkresa në mënyrë autonome, ose si di me kënd. Do të thënë, ato shkresat nuk janë pajtuar, ose nuk janë votuar në KQZ, edhe kemi konfirmim e email që nuk kanë ardhë prej zyrës. Unë si di kush i ka shkruar, si pas regulores, të gjitha shkresat, për shëto unë e kam pyetur edhe në email, a ka qenë kjo forma standarde kur nuk u certifikuar këtu partia YTHP, për mduk se turke që ka qenë para disë muaj. Më thënë, aty ka qenë shkresa e zyrës. Tash, dikush ka pas për të drejten me bë shkresën si pas qefit të vetë. Ajo shkresa nuk u votua në KQZ. Faleminderit. Faleminderit, Alem, asë një shkres nuk o votu asë një herë në KQZ, edhe shkresat që i nënshkruj une, draftet të cilat mi dërgojnë i kontrolloj, sepse duhet mi nënshkru vetë, edhe e barti përgjithsin vetë, edhe hiqë më su mërzit, une e barti përgjithsin për qëtë sen që i kom nënshkru, që këtu jemi okej, une e barti përgjithsin edhe penale edhe morale, për të gjitha shkresat që i nënshkruj, sepse e shqaj që ka nënshkruj, sepse jo gjithë shkres që më dërgohet, nënshkruhet pa u pa. Përderi sa nënshkruje, kom të drejten me nënshkru, me ligj, edhe me kushtetut, e kom të drejten me nënshkru, unë do t'i shqyqaj se që ka nënshkru. Sepse janë drafte të cilat më dërgonë, edhe t'lutna në që pëse bënë me vazhdu me rendin e ditës. T'lutna se këto... Kjo është ju keqë përdorë... Tim kryesuese, na kemi votu... Ka qenë vendimi i cili u votua këtu. Ne nuk e kontestoj vendimin e KQZ-s. Por, arsyetimet që janë dhënë, një faqe e gjysë, ato si janë votuar në KQZ, ajo është për mbledhje e bisedës këtu si pas interpretimit tuaj. Ti lejojmë organet, letë vendosin organet, edhe ju i keni dërgu edhe këtë shkres, ku e kontestani përgjigjet që janë dërgu nga KQZ-ja, organet i kanë edhe ato shkresa, letë vendosin edhe mande i folim. Lutem, da vazhdojmë me mbledhje, se mu thash, mbledhje tona po shëndrohën në dialogje, në monologje, të cilat nuk kanë të bëjmë fare me procesin zgjedhor, po ma shumë me atake personale, kryesisht ndaj meje, po nejse. Lutem, në qëfë se bërë, apo dojmë... Nëse ju konstatoni se paska sulme personale nda josh nga ne edhe këto që po ingritim ne nuk qenë kanë qështje të KQZ-s, si pas ligjit dhe si pas regulore, dhe se vendimet e KQZ-s po mu i kanë me unë nënshkrua, ne amën të KQZ-s, pa miratimin e KQZ-s, atër këtu pas kemi unë me një qështje tjetër. Edhe unë, sa do që të ngullin kom kolegët, ju pëthoni unë kam drejt, ju keni drejt me përfaqësu KQZ-n për qështje teknike krejt, po për vendime që prekin për mbajtjen qoftë partive politike, qoftë sjelljes, qoftë vendimeve që kanë do një rëndësi, nuk është në legjë, e regulluar dhe nuk është
raport, kjo kompetencë, si kryesuese, mund të shifni funksionet dhe përgjegjësit e KQZ-s. Nuk thot të kryesuese se KQZ-s. Ju lutem, mos i keq përdonin këtë formë, unë e kam drejt, unë e s'kam drejt, unë e pebajim së përbajim. Na këtu nuk po diskutojmë për çështje personale. Nuk ka asni fyrje, asni sulm, ndaj jush, as personal. Ne asni çështje personale nuk e ngretëm. As një nuk është çështje e imja personal. As e kolegu tim, janë çështje të KQZ-s. Ju mund të ashtyni, mund të bani votimet, që që keni bo për herë, por ne po ngrisim çështje që i takojnë KQZ-s si pas regulorës, si pas planit, si pas ligjit, edhe asë një qështje tjetër. Mirë, a e keni dërgu shkresën për Zotë? A është dërgu? A është dërgu shkresën? Po e keni dërgu. Në regu. Zapaj është organ ma i nalë, se na lidhur edhe vendos, lidhur me qështje të cilat, për të cilat ju jeni anku, Pëza apëja vendos, është edhe Gjykata Supreme, ju i keni dërgu të gjitha shkresat, edhe i lutem, ata mande i tregojnë edhe nëse s'kom pas kompetenca, kom pas kompetenca, edhe të gjitha. Ata i kanë këto shkresa, ju lutem, ti lojmë letë marjen vendime, organet. Se pa ata nuk muinë kështu, tash, a i keni dërgu ju. Ne po pysim kush i ka dërgu në emën të KQZ-s arsyetimet, ata mund të marjen qëfar do vendime. Edhe në ato vendime ne kemi drejten e shtjerje së mjetëve ligjore. Mirë po, në emën të KQZ-s shkojnë shkresa që përfasojnë pikpamjen e KQZ-s pa një vendim të KQZ-s. Kjo është çështja. Faleminderit. Nëse mundemi me vazhdu me renditës tash, kishme qenë mirë. Atëre, kush është për këtë rendite? Kush është kundër? Kush abstenon? Faleminderit. Vazhdojmë me shqyrtimin dhe miratimin i procesit verbal të mbledhjes numër 4 dhe 5. A ka dikush vërejtje në këto proces verbale? I kemi pas që një kohë në e-mail. Nëse s'kemi vërejtje, kush është për miratimin e këtyre proces verbaleve? Faleminderit. Vazhdojmë me pikën tjetër. Aktivitetet e SKQZ-s urna. Faleminderit, kryetare, të nderuar antar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Sekretariati është në fazën përgatitore për përgatitjen e zgjedhjeve, të cilat do të mbahen me 14 shkurt. Aktualisht fokusi më i madh është në periudhën e aplikimit dhe regjistrimit të votuesve jashtë vendit, po janë shkaluar edhe aktivitetet tjera përgatitore për organizimin e zgjedhjeve. Pra është duke punuar sekretariatin në shumë dimensione me qëllim të organizimit të zgjedhjeve dhe furnizimit me materiale zgjedhore. Duke i referuar periudhës së aplikimit të regjistrimit të votuesve jashtë vendi, konfirmoi se operacioni apo procesi i hapjes së emailave dhe printimit të emailave për secilin aplikues është përfunduar dhe tash jemi në fazën e procesimit të dhënave të gjithë këtyre aplikuesve që kanë aplikuar për të votuar, procesi i cili konsiderojmë që do të përfundojë sot gjatë ditës dhe pastaj për të pasuar me operacione apo me procese të tjera që është vlerësimi i zotësisë juridike të gjithë aplikuesve të cilët kanë aplikuar për të votuar jashtë vendit dhe procesi i fundit që është verifikimi përmes kontaktimit apo përmes thirrjeve telefonike të secilit votues i cili fiton të drejtën për të votuar. Nga të shifrat aktualet që proces që akoma nuk është i përfunduar, mi për rezulton se janë 174.258 aplikues të cilët kanë aplikuar për mes e-mailit dhe me tani. Po sa të përmbyllët këtë procesi i regjistrimit dhonav, do të kemi edhe shifrën e sakë se sas votues kanë aplikuar për mes postës. Nga këto dhona, vlerësimin e zotësisë juridike është bërë për 63.511 aplikus, që në përqindje i bjën diku rrëth 36.44% të aplikacione. Pra nga 63.511 aplikus të vlerësuara, për i tyre të konfirmuara janë 52.548 aplikacione, dërsa në statusin e refuzimit apo në pritje për refuzim në qovë se aplikusin nuk sjellin dokumentet e kërkuara, janë 10.000
10.963 aplikacione. Pra, rastet më të mëdha të refuzimit janë sepse një pjesë e votuesve kanë dërguar vetëm aplikacionin, pa u bashkan gjitur edhe dokumentet tjera të kërkuara. Pra, kjo është pjesa më e madhe e arsyeve të refuzimit. Kemi kërkuar sqarime shtesë, jemi në proces dhe besojmë që procesi i regjistrimit dhënave do të kryhet sot dhe deri nesër do të mund ta kemi të përfunduar edhe procesin e regjistrimit apo vlerësimit të zotësisë juridike dhe në mënyrë progresive pas këtij procesi jemi duke punuar edhe me thirrjen e të gjithë aplikuesve të cilët kanë konfirmuar e kanë statusin e konfirmuar. Dhe po ashtu ju kemi kthyer thirrjeve të gjithë atyre votuesve të cilët për arsye të ndryshme nuk ju kanë përgjigjës, nuk ju kanë përgjigjur thirrjeve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pra prej atyre vetëm dje diku rreth 1000 votues ju kanë përgjigjur thirrjet. Kjo është ndjedhur nga gjitha ditët që kemi thirrur deri më tani. Deri më tani janë realizuar 45.170 thirrje telefonike. Për tyre 36.685 aplikues i janë përgjigjur thirrjeve të telefonike dhe kemi konfirmimin e tyre. 61 aplikues kanë deklaruar se nuk janë personat sipas dhënave që janë zgjerë nga databaza shpenzime e shënimeve ose kanë deklaruar se nuk kanë aplikuar personalisht. Pra është fjala për 61 aplikues. Ndërsa 7256 aplikues akoma nuk kanë përgjigjur thirrjeve, mirëpo në mënyrë progresive jemi duke punuar që të kontaktojmë edhe këta votues të cilët për arsye ndryshme ndoshta nuk ju kanë përgjigjur thirrje, mirëpo do të bëjmë tentime deri në ditën e diel që t'i kontaktojmë të gjithë. Dhe pastaj pasi të përmbyllen gjitha proceset dhe pasi të përmbyllen të gjitha tentimet, atëherë do t'i japim edhe mundësinë aplikuesve të cilët nuk e kanë të konfirmuar t'i japim mundësinë të na thrasin në numrat telefonit në qendrën e thirrjeve. Pra shprehur në përqindje deri më tani 81.35% të thirrjeve janë realizuar. Sa i përket përgatitjes së sekretariatit, jemi në fazën e përgatitjes si të furnizime dhe shërbime dhe jemi duke ecur në bazë të planit operacional. Sigurisht që jemi në fazën e përgatitjes së nominimeve të këshillave vendotimit, ndërsa faza parë e trajnimit të trajnerëve është përfunduar dhe jemi në përgatitje për trajnimin e këshillave të vendvotime. Pra këtu pak a shumë janë operacionet apo përgatitjet e sekretariatit për organizimin e zgjedhjeve dhe nëse keni pyetje mund të jemi të gatshëm të ju përgjigjemi rreth organizimit të zgjedhjeve nga ana e sekretariatit. Faleminderit. Faleminderit kryetare, unë kam një pyetje për kryeshefin ekzekutiv. Ju në raport keni saktësu periudhën e votimit jashtë vendit nga 13 dhe data 21/2021 në orat 18. Pas kësaj date kemi disa reagime të bashkëdhëtarëve për arsye se si u ka mundësu mundësia e aplikimit deri në këtë kohë, do të thonë deri në orat 18. Unë kam disa argumente që në ora 17:12 minuta është bërë aplikimi, mirë po s'ka pas qasje në depo që ju ka muhue drejta. Qëfar do të bëndë këtë rast? A do të ka mundësi që teknikisht regulohet kjo çështje që deri në orën 18 pranohet në aplikime? Faleminderit kryetare. Kemi pas ankesa edhe në emailin që është si help desk për gjithë votuesit, po ashtu për këtë arsye kemi edhe ankesa në PEZAP-e lidhur me votuesit të cilët nuk kanë arritur të votojnë në kohën e caktuar kur është bërë edhe përmbyllja. Mirë po, konsiderojmë se ka qenë çështje interneti, çështje rrjeti, kështu që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kemi deklaruar se në orën 18:00 ka bo edhe përgjigjen automatike, mirë po pse nuk kanë ardhur deri në atë kohë e-mailat, është çështje rrjeti trafiki, kështu që është çështje më shumë teknike. Mirë po, për këto kemi edhe ankesat e votuesve, sigurisht që i kanë adresuar edhe në PEZAP, edhe
pas si të vinë vendimet nga BZAP, sigurisht që sekretariati përmes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve do të ekzekutoj të gjitha ato vendime çfarë do të vinë. Po sidoqoftë kemi pas ankesa, jo numër shumë të madh, po ankesa një numër të vogël që nuk kanë mund të realizojnë apo të shfrytëzojnë aplikimin në kohën e caktuar. Faleminderit. Faleminderit kryesuese. Un kam disa pyetje çështjen që ngriti zoti Vishi, e kemi ngritur në mbledhjen e kaluar. Kemi pas njerëz po shkruajnë tashmë këto mjete të komunikimit, është bërë shumë e lehtë, domethënë ata dokumentojnë këto komunikimet. Ka pas raste kur është dërguar kërkesa për aplikim ose aplikacionin në orën 16 diçka, 17 diçka jo shty, përgjigja negative, domethënë se është mbyllë. Edhe të dyja që janë e krijojnë një paradoks, sepse përgjigja për refuzim është kthyer para orës 18. Po ato jo sjellim i shifni, domethënë edhe herën e kaluar. Unë kam disa kërkesa tjera, disa pyetje tjera. Ju thatë se janë 174.000 aplikues, në vërtet, me sa kom dëgju, nga raportet që na janë dërguar, kanë qenë 164.000 e-maile, parafërsisht. A do të thotë se numri aplikuesve është më i madh në 164.000 e-mailat? Një. Çështja tjetër është domethënë nga rjedha e veprimeve edhe për hapjen e gjitha aplikacione ose përpunimin e gjitha aplikacioneve, po duket se do të kalohet afati për ankesat. Domethënë ata nuk do të më derisa të përpunojnë gjitha aplikacionet nuk do të kenë mundësi të ankohen, apo a do të mund të ofroni njerëzve që kanë ankesa të rastit, nuk di çfarë, një pjesë e tyre për shemb nuk i kanë dërguar dokumentet si tha të kërkuara lejen apo diçka, do të më dërguni plet dëshmia, sidoqoftë. Edhe nëse ai dërgon edhe nuk i konfirmohet më marrja, pranimi i këtyre ankesave dhaj, mandej refuzohet, si do tjetë me afatin e ankesave. A do të i kalohet kjo afati e ankesa, a do të arri sekretariati me numrin e njerëzve që i ka, me mundësi teknike që i ka, me plëcu kërkesën kaq të madhe të njerëzve që kanë apliku, edhe të ofrohet një mundësi në rast të nuk janë sigur shumë, po në rastën do një shkelje ku ata kanë drejt. Faleminderit. Faleminderit për pyetje. Sekretariati është tash në një fazë tjetër që ka konfirmuar se të gjithë emailat janë të hapur. Mirë po, nuk është përmbyllur akoma kjo proces, sepse jemi në fazën e regjistrimit të gjithë këtyne aplikacioneve. Jemi kujdes që se cilin aplikim ta printojmë dhe ta regjistrojmë në database. Numri prej 174.258 nuk mund të konsiderojmë se që është final, se jemi akoma në procesim, kemi pas shumë dhëna dhe besojmë se gjatë ditës do ta dim numrin e sakt të gjithë aplikuesve. Kështu akoma jemi në përpunimin e dhënave dhe këto janë dhëna preliminare, nuk i kemi përfundimtare. Mund të jetë, po sa do të jetë në raportimin e tjetër në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve do të mund ta dim saktë. Ndërsa sa i përket aplikuesve të cilët ju kemi kërkuar për plasimin e dokumenteve, jemi në pritje të këtyre dokumenteve. Ju kemi dërguar se cilit individualisht se çfarë dokumenti kërkohet dhe në rast se deri të dielën nëse nuk na kthejnë, na sigurisht që jemi ofër fazës kur duhet të bëhet edhe certifikimi i listës përfundimtare të votuesve që ndërlidhet edhe me listën e votuesve jashtë vendit. Se na pafundësisht nuk mund të presim, po sidoqoftë i kemi kthy email të gjithë këtyre aplikuesve, ju kemi kërkuar dokumentet e caktuara dhe në rast se nuk i sjellin sepse përmbyllen shumë operacione. Sot pritet të përmbyllet operacioni i regjistrimit të votuesve në database. Me njërë një të në kohë fillojmë edhe me vlerësimin e zotësisë juridikë, kështu që këtë përmbyllën të dy operacione, procedurën që ndoshta përmbyllët edhe pjesa
e kthimit të përgjigjeve apo dokumenteve të kërkuara për secilin aplikues. Dhe sigurisht në mënyrë progresive të gjithë votuesit që fitojnë zotësinë për të u regjistruar si votues jashtë vendit, në mënyrë progresive i dërgojmë në qendrën e thirrjeve për t'i thirrur të gjithë ata. Kështu që i kemi procesin ndërlidhura, mirëpo konsiderojmë se shumë shpejt do t'i përmbyllim këto afate, në mënyrë që potencialisht të dielën të japim mundësi atyre që nuk e konfirmojnë përmes telefonit apo nuk kemi mundur të qasim me përmes telefonit, të japim bilet paktën një periudhë ku ata mundën me na thirrë neve në telefon me qëllim të konfirmimit. Pra këto janë planifikimet e sekretariatit, mirë po nuk mund të presim pafundësisht nëse nuk na kthejnë emailin. Sigurisht edhe unë jam që mos me prit pafundësisht, do të thonë afatet janë. Edhe ne i kemi caktuar ato afate. Nuk jam për me i lujt ato afate. Unë vetëm e kam pyetjen a do të kenë mundësi ata brenda qytetit afate për shkak ngarkesës që është këtu në SKQZ me pas mundësinë me manku. Një, edhe e dyta, pyetja e dytë e saktë. Ju po thoni se do t'u alini atyre një hapësirë kohore ku ata mund të telefonojnë. Ata që si kanë marrë telefon. Sa do të jetë kjo hapësirë kohore, a keni planifikuar? Faleminderit. Sipas parashikimeve, konsiderojmë që sot do të fillojmë me zotësinë juridike dhe konsiderojmë që deri nesër paradite ta përmbyllim procesin e vlerësimit të zotësisë juridike. Që në mënyrë progresive çka procesohet dhe fiton zotësinë juridike dërgohet në qendrën e thirrjeve. Sipas planifikimeve preliminore, konsiderojmë që dita diel do të jepet hapësirë të gjithë votuesve për të kontaktuar në numrat telefonit në Komisionin Qendror Zgjedhje. Deri në atë kohë do të mundohemi që ti kryjmë të gjitha thirrjet nga listat e databazës. Thashë edhe majet kemi fillu qysh dje mi thirrë të gjitha ta persona apo të gjitha ta qytetarët të cilët nuk e kanë përgjigjur thirrjeve telefonike. Dhe kemi progres në këtë aspekt, sepse kemi më shumë diku rreth 1000 votues të cilët ju kanë përgjigjur thirrjeve telefonike. Mirë po, si pas planifikime preliminore, mund të jetë dita e diele kur mund të jepet hapësirë të gjithë votuesve për të kontaktuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për ta verifikuar apo për të konfirmuar përmes telefonit. Faleminderit, sekretare. Ky shef, te vlerësimi i zotësisë juridike kemi 63.000 aplikues. Pesha të pesë, a e kini shiquen që 63.000, a ka aplikacionet dy feshta që i kini konsideru e zotësin? Ndaj do më nuk e kini pastru nga... Që kini pastru e mailat aplikimin e dy fesht, sepse duhet edhe për opinionin. Qëtje 174.000 e-maila. Kini aplikime dy feshta, tre feshta, pes feshta. Nësë më metën tutje mu me ndu që është, do më njën këta aplikant, se cilë i pejktynë është vëtuës. Ka njerë që kanë qunë tri e-maila që i jënë lajmërua. Përëndaj, do më në dhe në 63.000 kene. Unë ju kësha lutë që sa ma shumë edhe të shtoni kapacitetet që të fut një sa ma shpejt edhe të do më në zotësin juridike ta të rëngoni vlerësimin edhe që të pastroni aplikues të dy feshtë edhe tre feshtë që i kene. Atëherë do të letohane dhe nuk dalin këto shifra. Zdalin këto shifra. Këta shpëtuat është vlerësimi zotësis juridike në 63.000 dhe nënkuptot që në 63.000 votuës këto nuk janë. To ju pyeta se ki aplikim dy fesht e tre fesht i cili e kapituat e drejten, realisht, po do të pastrohet një. E dyta këto që e shprehën edhe zoti Vishqi dhe zoti Kurteshi njësoj kam edhe unë e vërejtje. Ka njerë që kanë dërgu e-mailin në ora 15, 16 dhe kam rri me vënes, unë kom bisedu me Zavens Kryeshefin në qashti që ai e-mail kam rri dikun me 3-4 orë vënes, e normalisht si kohë si premi është refuzuar. Edhe unë e kupton që duhet bëj kërkes në PZAP dhe të shtjeron për mu këtu e listë. Pjesa tjetër që nuk janë lajmërua, e sidomos ata që janë lajmërua, që nuk janë aplikuës, do më nuk kanë aplikuë vetë për ato. Atë regjistër
kemi nevoj ta shohëm caktën. Dhe të dijet, shkojnë prokurori, kush ka apliku për ta, pse ka apliku për ta. Më nën, nuk është numër i madh, për me gjithate e në 61, të shohëm 61, janë në këto në fund finale, dalën 3-400. Po ashtu, e-mailat e përbashk ta kur jenë shku me qindra aplikacione, duhet me i po, sepse ato aplikacione. Dhe në njoftonin këqëza, dijet sakt, qëfar është vendimi për ata dhëtë. Mujnë më qenë familjar, me një aplikacion, mujnë më qenë me një adresë dhe me një mjamërë të një. Mon këto spata tjetër. Vetëm deshta si konfirmimi po që në ta që jënë bo vlerësimi zotësis juridike, keni aplikacione dhe dy feshta të njerëzve se si jënë pasë. Zahvaljujem. Predsjednice, ja bi ovom prilikom hteo da pohvalim izvršnog šefa i službu, što su angažovali lice koje će odgovarati na bosanskom jeziku. Prema tome, znači, sada imamo tako lice i ono odgovara. I to je za pohvalu u svakom slučaju, znači, i tako treba i da bude i u buduće. Bilo je nekoliko njih koji su, koji su se još uvek žalili da nisu pozvani telefonom. Se nadam da će u ovo kratko vreme biti i oni animirani i da će moći da izvrše svoje ovo pravo i da glasaju. Nadam se da će službe to odraditi na vreme i da, svaki od naših u inozemstvu može da glasa i da ostvari svoje pravo, jer je naših tamo mnogo. Prema tome, znači, moramo i da iznalazimo i mogućnosti i kasnije i da savršimo ovaj naš sistem glasanja da svi mogu da glasaju. Još jednom zahvaljujem. Hvala vam. Alimi e pat onë. Përndërë kryetare, unë e përshëndes gjithë antarët e KCZ-s edhe mediat, zoti kryeshef, shumë faleminderit për atë person që i keni pranu këtu, me kontaktu me Turqinë, se i kemi afër 800 aplikus, edhe çdo ditë jom të thirë, jom të bisedë me ato. Edhe kretë po faleminderoj që e kemi pranu një zyrtar këtu me bisedu me ato. Dyta, unë e përshëndes antarët e KCZ. Shumë, që s'ka qenë deri tash kur. Qka është taj? Që i kemi shti, që i kemi regullu ligjin në gjuhën turke, 6 komunat që jënë me komunitet turk që jeton Kosovë, edhe ligjin që i kemi regullu mirë, pej sodit, për shumë, pej atë para një mujdi që i ki marë vendim, formularat në përgjellë, qka jonë ata formularat me qenë pejsodit për shumëll në gjonë turke. Kryetari, unë i do të folë edhe një 2-3 fjallë në gjonë turke. Në ashtë e kom drejt, në ashtë asë, se jonë të këqyrë edhe në për televizion, edhe pej Turqies. Sa imë basën me suplarë, bëmë burda, özellikle burda bulunan bashkana ve bütün merkez seçim komisyonu teşekkür etmek istiyorum. Niye? Çünkü iki noktada bizleri desteklediler. Kosova Cumhuriyeti'nde 6 belediyede Merkez Seçim Komisyonu'nun almış olduğu karara bu günden artık yapılacak olan broşürlerin ve seçimlerle ilgili Türkçe'de kayıtların yapılması, ben burada bütün heyetime teşekkür etmek istiyorum. İkinci nokta ise aynı kryeşefime Sayın Burim Ahmeti'ye de teşekkür etmek istiyorum. Niye? Bir memurun alınması, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nden 800'ün üzerinde başvuru var oylara katılmaları için. Ve memurun devamlı Türkiye Cumhuriyeti ile kontakta oluyor ve arkadaşları telefonla arıyorlar, maille arıyorlar. Ben basın mensupları tarafından sizlerin huzurunuza teşekkür etmek istiyorum. Përshëndetje kryetare. Faleminderit Rifat, sa për informim për ata që s'marin vesh turqisht, ishte ajo që ka tharë në Shqip e përkthej në turqisht. Po, urna, Alin. Faleminderit Kryesues. Unë faleminderit për raportin do të Ahmetaj. Unë veç deshta këtu kemi një konstatim, janë të refuzuara, të që kjo konstatim nuk blen, asë një aplikacion ende nuk është refuzuar, edhe kjo mesajë duhet më koni qartë, dhe sa nuk përfundon procesi. Por po ashtu, edhe pse
bashkangjitim kërkesave të kolegëve më hershëm të disa i kanë përmend që të rriten kapacitete. Kjo kërkesë është vazhdimisht prej disa ditëve, ndoshta të se më kujtohet java, dita e 2-3 prej sa ka fillu procesi i aplikimit. Na veç i kemi të kalu disa afat. Ato që përmendi zoti Kurteshi, koha e ankesave. Koha e shpadjes e sfidimit të listave ka qenë prej 25, ka qenë prej 25 deri me 27 janar. Ky afat nuk u respektuar nga KCZ-ja. Realisht, nasi KCZ kemi dështu, mi përmbush këto afatet. Si të nësi. Ndërkohë, tash po vjen një farë mënyre që shepashu në prezentimin ma herët, penalizimi votuese për mos kryerjen e punës së KCZ si të nësi, ose sekretariatin veçantin këtëra. Sepse afati për sfidim ka qenë prej 25 deri 27, ajo është afati ligjor i aprovuar nga kjo KCZ. Në mbledhje kur u aprovua dhe plani operacional. Tash unë kishte qenë shumë i kujdesshëm me këtë ashpërsitë të tonit se ata derisa që nuk aplikohen deri të nuk konfirmohen deri të dielën. Që kisha lutur sekretariatin edhe një herë që të ndërmerr të gjitha masat. Të gjitha masat e secili person të kontaktohet. Ai tohe me ata 61 veta, të cilët kanë thënë që unë s'kan aplikuar vet, me ata duhet të marr prokuria, ashtu edhe ka qenë vendim. Por dihet ata janë 61 veta. Edhe mesazhi që këtu mundet me pas. Sigurisht në proces kur është një proces e sipër mund me pas edhe duplifikime ende, mund me pas ende dokumenta që vërtetohet të si juridike, për çfarë edhe unë fillova me ato 10.000 gati 11.000 aplikacione të refuzuara se është konstatimi shumë i gabuar, ky është një dokument zyrtar që kemi pranuar, kështu që kisha kërku në mbledhjet e radhës që kjo terminologjin mos përdoret. Ata refuzohen vetëm në momentin kur certifikohen listë. Dhe me thënë ata janë proces të kërkimi dokumenteve edhe këto e kam gritë si qështje edhe në një prim ledeve të kaluar. Se afatet, se kjo i bjen që nas institucione kena drejt me lujt afatet, por qytetar jo. Kështu që në vend se na me bëgjith shka që të gjithë afatet të respektohet. Na edhe kur u votut për kjo pune jo harmonizimit të kushteve, edhe të aftësive, do me thënë, edhe une në këtë rast sekretariati, edhe kur u votu udhëzimi administrativ që të thiren të gjithë, bashkë të gjithë, jo vetëm ato raste problematike, jo ose ato mosërës, ata e kanë shprejhë një farë ndroje që s'mund në ndoshtë të gjithë qka ta realizojnë fizikisht, përshka kushteve fizikes, përshka kohës, se jo, mos keç kuptohë këtu që se cili është mu verifiku qdo votu që është në listë që është votu si regullt, ajo është baza kryesore. Por janë mënyrët të ndryshme. Tash na prej këtyre raporteve na del që diku përrafërsisht 81% edhe është një konstante mbi 80% nga në çdo raport që kemi marrë që konfirmohen. Ta tjerë, shumicën e rasteve nuk përgjigjen telefon ose kanë probleme tjera ose si janë gjendje mu përgjigj, kur në del që realisht ky proces deri tashëm veç na ka zonë që vetëm 0.1% kanë konfirmuar që kanë apliku vetë ose dikush tjetër në emrin e tyre, edhe me ato raste duhet të marrë prokuroria. Po ashtu, unë e përmendë edhe ma herët, na kemi kërkuar shumë kohë që kjo aplikim të automatizohet me proces ma herët. Tash na po shofim, jemi në fund të procesit, kemi shpenzu me 10.000 euro vetëm në letër, ku kjo proces ka të kamujt me qenë automatik. Këtu që kisha thirë këtë që dhënë tjetë e kujdeshme në vendime që të merë, dhe vendimet kanë pasoja se ato duhet mu realizu. Na mundi me shpresu shumë, por duhet të adime dhe ku e kena të katin. Falemderit. Falemderit. Falit, se beta bërë. Paka shumë është e një të temë që po është jelojnë edhe kolegët. Me gjitha tërë, ne jemi shumë dhe dhishmë se është proces me angazhim enorm dhe sfidus. Unë mendoj që administratës i duhet përkraje, dhe i duhet bashkëpunim, në njërë që ti përmbush afatet të përcaktu me plana operacional, janë afatet shkurta, që e thashe pak më herët edhe sfiduse, për arsye se ende nuk ka arrit në përqindjen me shku krahas afatet që e ka para vetës. Në raport evidentohet se dikum bi 100.000 aplikacione ende janë të pa verifikume se përket zotësis juridike.
administrata duhet me pas parasysh verifikim dhe unë mendoj që varësisht prej kapaciteteve kadrovike që janë të angazhume, administrata duhet të ketë parasysh nëse eventualisht duhet të shtohen këto kapacitete mirë që të përbushin këto afate me kohë. Faleminderit. Ndoshta është dashur më tepër me ju qenë mesazh bashkë advetarëve tonë që jetojnë jashtë Kosovës që mos i dërgojnë nga 3 email apo nga 5, sepse KQZ-ja shumë qartë ka thënë që të çdo email do të shqyrtohet, edhe çdo email është shqyrtuar dhe është futur në databazë. Tash sa për me shpjegu për publikun, sepse po manipulohet me numra e me shifra, jo po manipulohet, po përfiten numra e shifra të mëdhaja, është shumë me rëndësi që të dim sakt sa janë votues të vërtet. Më thonë sa e-maila janë, sa emra është nga një, jo nga 3, nga 4, nga 5. Kështë kemi informatën nga sekretariati se shumë prej këtyne e-mailave janë të dyfisht apo të trefisht. Kështu që kjo informatë na vinë sa më parë edhe për shkak të publikut, mos krijohet percepcioni që pastaj po refuzohen pa të drejt apo po bëhet ndonjë apo po krijohet ndonjë situatë e cila mandej i damton ata. Pra na duhet sa më parë ta dim edhe kisha lut stafin të cilë teknik që brenda ditës ta kemi informatën se sa janë votues të dyfisht, dhe më thonë, sa është numri real i votuesve. Nëse s'ka shansa sot, bile nesër gjatë ditës ta dim sakt sa është numri i vërtet i atyre që janë votuesve. Pastaj, a kanë zotësinë juridike apo jo, është edhe një çështje tjetër, mirë po çështja e parë është ta dim sa janë vërtet që kanë apliku, jo që kanë apliku nga 3 herë, apo 2 herë, apo sa të qofë. Po, në. Faleminderit, kryetare. Sërimi i fundit, këto të dhëna që i kemi janë preliminare, nuk janë përfundimtare, sa për informacion. Pra, nuk mund të jenë të sakta, sepse na do të bëjmë kontrollet vazhdueshme në mënyrë që të përmbyllen gjitha. Pra, konsiderojmë që jemi shumë afër përmbylljes së fazës së parë të regjistrimit të gjithë aplikuesve, të cilët kanë votuar në databazë. Momentin që regjistrohen këta, pastaj do të përmbyllim edhe procesin e vlerësimit të zotësisë juridike. Po këto shifra që janë në secilin operacion apo në secilin aspekt nuk pasqyrojnë vlerën reale sepse janë preliminare. Kështu që posa të përmbyllet, do të kemi shifrën e saktë dhe do ta dimë se sa votues kanë aplikuar dhe e kanë drejtën e votës, po ashtu edhe do t'i eliminojmë të gjitha aplikimet të dyfishta apo të trefishta, një që t'i kemi shifrat të sakta, dhe do t'a kemi vlerat përfundimtare. Po, përjashtim kësaj, asë njëherë nuk kemi nëllë saj përket qandrës së tirë. Një progresive kemi punu, dhe me dje kemi punu 24 orë për krajet i shërbime, dhe tash jemi në një fazë ku kemi fillu intensitetin e punëve, se disa punëve që kanë fillu më kry, dhe do të ullet edhe intensiteti i punëve mënyrë që të finalizohet këj proces. Është të vërtet ajo që potencoj zëti Ramat se to 10.000 aplikacione nuk janë të refuzume, jemi në statusin e pritjes për të sjellur dokumentacionet tjera, po mos të vlerësohet se janë 10.000 refuzime, sepse posa të kompletohen apo nëse arrin me i sjell dokumentet që janë kërkuar nga sekretariati, atëherë do ta marrin edhe statusin varësisht prej dokumenteve që i sjellin. Pra, do ta bëjmë këtë përmirësim i cili është çështje terminologjike, mirë po nuk deri me tani nuk kemi asnjë aplikues që është refuzuar. Po konsiderojmë që nesër do ta kemi në raportimin tjetër të radhës do ta kemi shifrat më të sakta dhe do të kemi edhe vetëm edhe dy operacione, pra do të kemi vetëm vlerësimin e zotësisë juridike dhe thirrjet. Sepse hapja e mailave veç është përfundu, regjistrimin databazë sot pritet përfunduat dhe jemi vetëm edhe në dy operacione të tjera. Kështë jemi në... Faleminderit, bëremë, ne kisha falenderu stafin që kam punu nga 24 orë,
në këtë operacion i cili ka qenë operacion jashtëzakonisht i shtirë dhe ka kërku vëmendje edhe stafit edhe të gjithë atyre të cilë kanë qenë të përfshirë aty. Besoj që do të arrim të përfundojmë. Ndoshta herave tjera, unë shpresa, u kisha pas shumë dëshirë që mos me pas zgjedhjet jashtëzakonshme, po në qovë se kemi ndo njëherë zgjedhjet jashtëzakonshme, kishte me qenë mirë që sekretariati, kure përpilan planin operacional të ketë parasysh, sepse u akuzum tash se e kemi të i kalu, po është nuk ka parashiku se do të kemi një numër kaq të madh të aplikimeve, sidomos këto që kanë qenë të dy fishta dhe të tre fishta, të cilat e kanë ngarku procesin edhe ma shumë, prandaj edhe nuk është arrit që ndoshta të kryhet deri në fund gjitha ajo që ka është para pa me planin operacional, prandaj edhe i kemi atë mësime të nxënëa, sepse duhet me pas parasysh edhe mundësit, edhe fizike, edhe teknike të cilat i ka sekretariati. Po, në. Kërështu se ju vetë, tash disa herë keni potëmtuar dy fishte edhe tre fishte. Unë ju kësha lutë juve dhe të gjithë antarve të këqësës të lidzoni raporte që shë janë. Raporte thotë të dhënat janë preliminare, mundet me pas duplikime. Mundet, por zduhet me pas potencim që se cili e-mail, që unë e saj kuptova kanë qenë diku 150.000 e-maila për raportisht, e-mailat jam të ponë pa një kolegë. Tutëm, është qështje teknike të jemi të qartë. Janë 150 e disa mi e-maila, ku se cili e-mail ka mujtë me pas nga 2, nga 3 aplikacione. Për që ato nuk është mirë me folë e-mailat të 2 fishta, të 3 fishta, se për përqoni një mesaj të gabuar. Mesajë është i qartë, raporti është i qartë i sekretariatit. Përdorni numrat qysh i ka dorëzu. Janë preliminare, dhe më thënë, janë futur në sistem, 65.000 janë në proces të verifikim të zotësis juridike, 52.000 janë konfirmuar zotësia juridike. Krejt tjerat, këto janë fakte, edhe thirje që janë bërë. Dhe mësën, këto janë fakte, përdorni këto fakte, dhe mësën, aty mundet me pas gjithë shka, mos të përqojna mesajit që gjithë shka këto është e duplifikume, ose nuk është e duplifikume. Nuk është ajo puna jonë, na i përdorim fakte që ishë nga ka dhënë sekretariati, edhe të lutim përdorni që ato në emrë. Se une e vrejtë disa herë, dy fishta, tre fishta, dhe mësën, i bjen që gjithë shka këto duhet mu pjesu për tre ose nga dy. Që nuk është në regula, jo? Dhe mësën, pa i ditë të dhënat, veç po marim një farë Shëllut, veç i respektoni që ato numrat, sekretariati në ka dhënë numrat, ka një pa fatit e vetat të cilat unë e them që janë jashtë a fatit, sepse është dash mu automatizu këj proces, që shka kërku sekretariati në planin vjetor. Ata e kanë kërku që të automatizohet këj proces, kjo KQZ-ja nuk i ka votu ato. Kështu që gjdo vendim duhet me marrë, edhe se cili me marrë pasojat për vendimet e vetat. Faleminderit për shkjarimin, zotë Rama, unë e vetë mu... Ju referova asaj që ka nga ka dërgu sekretariati, ju javë ledzaj që përshka, ju ledzaj pra fjalin që ne ka dërgu sekretariati, ka une nuk e shpika vetë, sepse vazhdim vishtë pom rini gati për me gjithë ndë një gabim timin, gjithashto numri aplikusve prej 174.258 në fund mund të pësaj ndryshime përshka këse pas lirësimit të kriterëve, shërbimit profesionalit të CKQZ-s fillojnë pastrimin e bazës të dhënave nga rastet e duplikateve, sepse ka rastet të tila kur një aplikus ka dërguar më shumë se një aplikacion për regjistrim. Unë e vetëm këta e thash, sepse vetë sekretariati disa herë është duke na e potencu që kemi rastet e tila, po mirë. Ta mund, po, edhe unë e konstatovat një të njërë. Në që pëse mundemi, po, po. Për korekësi, se unë u mëndova pikrisht që KQZ-ja dhe sekretariatet jenë ma kapshëm edhe për opinionin edhe ma të saktë. Êshtë e vërtetë, është ne mund tëmë se kjenë raport që nuk jenë preliminare, jenë shifrat të cilat japin aplikacionet dy fishta, tre fishta, është na mujë ma thonë që shdonë, për duhet një konstatua, jo do të konstatuat, unë pyeta, tu ku është bo zëtësia juridike, 63 mishin, a i kini pas trupe i aplikacioneve dy fishta jo. Prandaj, unë thashtë që dhe gjithë e-mailat më hynë në sistem,
Së pare, këto që ta kryetarja sot nuk ka shansë, unë e di teknikisht nuk ka, ndoshta nesër, sepse ke aplikacion të fesht edhe të pjesa tje ku jenë refuzuar, njerëzit e kanë plotësuar. Ndërko, të mon kje aplikacion ka aplikuar për zdyti, ju ka bo zotësia. Sakt, me lënë që jenë dhona preliminare dhe më hysa ma shpejt me i përditësuar në kuptimin e dy feshta, tre feshta. Këni e-mail që e nartë 700, 800 pe i dina. Kosh s'ka me duru ato, dhjeni këto, se kërkesa është parë, ki e 800 aplikacione ka nartë pe i të njëjtët e-mail. Sigurisht që bjenë, kosh sëpse ato e në dhona që vinë nga sekretariati, nga shërbimi votuës atje që e shohë. Pra ndaj, sak të voton aj që ka drejt. Këtë kuptim, ju e keni një punë që është mirë dhe rinesër me i pastruen nga të gjithë e-mailat edhe me hitë, tani me i vazhdu dy proceset tjera. Gjdo kush që ka drejt, mos më ja marë drejtën. Gjdo kush që nuk ka drejt, mos më lënë më dhe. Faleminderit shumë. Tash dëgjova se keni e-maili, ka nërë 800-700 aplikacione. Tash kjo është një çështje interesante. Edhe unë mendoj se të sekretariati dhe të ketë parasysh që adresën e tilë, nëse është një adresë me 800 aplikacione, ju jepët ekspertve, specialistve, atë policisë Kosovës, dhe të shijë cila është ajo adresë edhe qka kanë në gjahë. Se unë mendoj se kjo veç mo i te i kalon ato kornizat, bile edhe shpirt gjëra që një familje me një mbiemër mund t'i ketë 5, 6, 10 aplikacione, po e kam të njëjtën adresë, njëjtën mbiemër. Po, për shkon 800, 700, 100, kjo veç unë mendoj se tani është detyrë që duhet me u verifiku ndryshë. Faleminderit. Po. Faleminderit, kryetare. U tha shumë çka lidhur me këtë raportim të aplikimit për regjistrim të votuesve jashtë Kosovës, lidhur edhe me shifrat edhe me faktin që mund të ketë realisht ka duplifikime, do më në aplikacionet të tre feshta, dy feshta. Ato si numrat që duhet realisht të referohemi si KCZ, jë numrat që jenë të konfirmimit të aplikacionet për regjistrim. Do më në deri tash, bashkaresht, po mene që këto janë shifra ku duhet bazohemi, shifra tjera që janë domon të luhatshme për faktin se duhet të verifikohet dokumentacioni tyne. Një prej çështjeve që më rengosi është shifra prej 63% e aplikacioneve që janë refuzuar realisht kanë pas vetëm aplikacione, nuk kanë pas domon dokument, qoftë letër njoftim, qoftë pasaport, që e ka vërtetu domon që është personi domon identitetin mbrapa atij aplikacioni. Kjo besoj që është brengose, si veçanërisht mendoj që pas verifikimit, pas përfundimit të këtij procesi të thirrjeve që bëhen për aplikuesit jashtë, mendoj që këto aplikacione duhet të trajtohen, duhet të telefonohen, të shihet se kush qëndron prapa aty në aplikacione, kush ka dorëzuar në emër të kujt ato aplikacione që kanë ardhur në KCZ, meqense 63% është një shifër brenda atij dhjetëmishit. I bie që janë dikon rreth 6300 veta, do në 6300 aplikacionet të cilat janë dorëzuar në KCZ, e të cilat ne nuk e dim se ku shëndron prapa tyre. A shëndron realisht në doj person që vërtet ka dasht me apliku, apo shëndron në doj organizat, do mon, qoftë ajo politike, qoftë para politike që të nëton do mon të regjistroj aplikues në për votim jashtë vendit. Po si për bazë njerë 36 mishi që është të shku domon në 80% të atyret që vërtetojnë domon në zëtësin juridike, besoj që është shifër që duhet bazohemi realisht dhe jo të bazohemi në këto shifra ku ka, ku e dim që ka domon duplikate, ka aplikues të drefisht, e dim se cili prej neve që kem pas aplikues për shkak edhe të problemeve teknike, do shtatë i mailave që kanë apliku kanë 2 herë, nga 3 herë, nga 4 herë, në email adresat e KCZ-s. Nuk isha ashtu diçka tjetër, faleminderit kryetore. E përmendi një statistikë 63%, unë nuk kam këtë parë raportin që kanë dërguar se do të drejtë shtatin. Nëse mund të pasë shërë. Në cilin?
A këtur më këta, a, e, se une, une me shëto që përna i dërgojnë. Po, po. Mirë, ndoshta kishte me qenë mirë. O, a bën të lojmë, a t'i lejojmë na... Mirë, a bën t'i lojmë na, t'i lojmë na shërbimin, t'i lejojmë shërbimin edhe hollë si, ndoshta... Ndoshta kishte me qenë mirë që shërbimi pak ma hollësisht me nadhon këto shënime, se për shembul këtë faktin me 700-800 e-maila, une nuk e di. Ndoshta... Po. Po. Kështu që letë na jep shërbimi këto shënime ma hollësisht, me qenë se kemi shumë pytje, pra, për shijet që ka shumë pytje, na i bën shërbimi pak ma hollësisht, edhe ma ndej mundemi me diskutu. Se tash vetëm po flasim... fillum me i përsërit njajtë të cende. Qëpse pajtojni me vazhdu me aktivitetet e ZRPP-s, nëse s'ka më pytje, urna. Shëtë në vjeqë këtore të dërru mantor, pika e radhës e randë ditës është shqyrtimi dhe miratimi e uzusit për të heqen e shqyrtit për adhikin e fletëvëtim. Ashtu si gjithë nga ne e dim, pas certifikimit të partive politike apo subjekt politike që kandidojnë për zgjedhje, dje koha kur nën organizohet një ngjarje dhe secili subjekt politik i certifikuar e tërheq numrin e vet rënduar i cili do të përdoret në fletëvotim. Kjo ngjarje që vjen të theksohet është në një nga kompetencat shumë specifike të cila kryetaria e KZS e monitoron dhe siguron për rregullsinë e saj, ndërsa përkrahet nga zyra teknikisht në realizimin e ngjarjes. E kemi edhe si praktik, por edhe është kërkesë ligjore që të votohet një udhëzues i cili e bën më transparent punën se çka bëhet atë ditë kur tërhiqen këta numra të partive politike garuese apo subjekte politike në shumë raste. Ky udhëzues është përditur pak sidomos për sa i përket punës së numrave të subjekte politike, të cilat me rregullën e KQZ-s për flet votim është vendosur që të fillojnë gjithmonë nga numri 111, mënyrë që mos të përzihen numrat e subjekte politike me numrat e kandidatëve të subjekte politike. Nëse keni ndonjë pyetje më specifike për këtë udhëzues, do mundohemi të japim përgjigje apo sërim. Por është 97% i njëjtë si herë në kalume, i përdisu me datat dhe me disat zona minimale që kanë që kërkesa. Andere, ta ka dikush pytje? Por në Evren? Unë vetëm falënderit edhe për prezentimin, unë kështu e lexova dhe kjo është edhe tradit, në fakt. Vetëm e kisha qartësu pikën C, sepse zëdhen si zakonisht e ka moderu tërheqen e shortit dhe i takon edhe ashtu. E që e kisha qartësu, ka që kam së ndërhyri. Fajmë dirit. E kjo, ligjërisht zëdhen si nuk ka përgjithsi për të moderu, por gjithmonë ka qenë si praktik që ju ka të detyrë shtesë për ta kryjë. E kjo asë këtë formë e asë një formë tjetër nuk e pengon zëvënsin për ta krytë e dëtyrë. Mirë, pa dikush vrejtë e tjetër. Tashë si do të mbetet? Do të ta kjartësojmë kush e moderën ceremoninë? Se të ndrejtore mi moderuë, mu bo moderator, pa në vëdrejtare. Jo, anë që sim lejot kryetore. Unë e përra do shta me cikë, kryetore është e cila e përcakton, se kushtu që është këtë, ajo është në dorën e kryetores. Jo, ka pos pak pritesë herën e kalume, me do gjonë në përstatër sfyre, këmë pëtsu. Kemi pos disa pritesa herën e kalume, e për atë arsye e këmë fut dy opcionet, një që është të vendosë, është një pi kompetenca ma specifike që ka kryetarja. Në kjo nuk është asë që vlenë të diskutohet kjo punë.
jam prapa propozimit tam, për të më qartësuar më çën se është shkruar në OZM, kryetaria vendos edhe ashtu. Ozo praktike. Është pak teknike, po ndoshta mos te bojm tem tash po po deri tash zëvën si i ka moderu krejt këto, kështu që edhe atëherë kush është për me këtë ndryshim? Faleminderit. Vazhdojmë me pikën tjetër. Pika tjetër është rekomandimi që kemi dhënë për akreditimin e vëzhguesve të 8 entiteteve. Rekomandimet janë që gjitha dokumentacioni është qyrtu për këto rekomandimet që kemi dhënë. Do të kemi rekomandu që për OJQ-n vendore, Qendër për Politika dhe Avokim të akredituar 166 vëzhgues. Për OJQ-n vendore, Qendra Kosovare për Bashkëpunim Ndërkombëtar të akredituar 84 vëzhgues. Për Medien Vendore ATV 24 vëzhgues. Për OJQ-n vendore, Instituti Demokratik i Kosovës 45 apo 25 vëzhgues. Për OJQ-n vendore tjetër, Advocacy Center for Democratic Culture 22 vëzhgues. Për Media Ndërkombëtare Austriska RTV Balkan Office ORF-ja 4 vëzhgues. Për Organizatën Ndërkombëtare National Democratic Institute 21 vëzhgues. Si dhe për subjektin politik Partia Demokratike e Kosovës PDK me 71 vëzhgues. Si total, janë 437 vëzhgues, e të i shtu edhe ata të herës kalume, bohën 480 vëzhgues. Nërët, 43, ta shi kemi para jush për 437, të ndomë si pas në entitetet. Do të të janë 4 oje që vendore, është një media vendore, është një media ndërkomtare, një organizatë e huaj dhe një parti politike. Faleminderit, atëherë përshkojnë formë. Në redretor në të dhënat, kam një pyetje, NDI, a është, janë vëzhgues ndërkombëtar, a janë kosovar? NDI është organizatë ndërkombëtare, edhe pse vëzhgues janë vendosur shumica nga ta, ne akreditojmë si organizatë ndërkombëtare, përsa mund të jenë vëzhgues vendosur. Por deri sa në ombrellën e tyre janë vëzhgues në NDI, po në. Pa, lidhur me këtë që ngritë edhe Zoti Rama për vëzhgues ndërkombëtar, a keni arrit me i bo është qështje teknike, po për këthimin e ati formulari në anglisht, u kry, qaja se, që ja kemi liju ndërkombëtare për me apliku për vëzhgim, e nënë tjetër gjitha dokumentet kanë qenë në gjunë Shqipe. Mirë, atëre, ndoshta kishte me qenë mirë edhe me ju njoftu se në ndërkohë ka arritur edhe një ekip i ekspertve, jo i vëzhguesve ndërkombëtar, si që kemi pas në zgjedhjet e kaluara, pra është një ekip i ekspertve zgjedhor nga Bashkimi Evropian, të cilët do të jenë këtu dhe të cilët tashmë kanë fillu monitorimin e KQZ-s para dhe procesit zgjedhor, dhe më thëmë para zgjedhjeve, gjatë ditës e zgjedhjeve dhe pas ditës e zgjedhjeve, mirë po të njëjtit përshkak të situatës me pandemin, nuk kanë mundur me dërgu mision, ashtu si që kemi pas zakonisht tjera dhe tjera, po dhe të jetë një ekip i ekspertve të cilët në fond dhe ta kene edhe një raport lidhur dikur në fund të marsit në sa e di, dhe ta kene edhe një raport lidhur me gjitha te që ka ndohë gjatë këtyre zgjedhjeve. Atëre, vazhdojmë me rekomandimin e zyrës, e ajo është që të aprovohet akreditimi i vëzhguesve qendra për politika dhe avokim me 166 vëzhgues, kush është pro për?
para gjithë, po për efekt kohë, na i kemi votu të gjithë së bashku. Tash do t'i votojmë gjithë një nga njës, ashtë do t'i kthehemi praktikave që i kemi pas gjithmonë. Kush është për, pra që qendra këtë Kosova, që të akreditohen, të edhe të katër vëzhgues të qendrës Kosovare për bashkëpunim ndërkombëtar, kush është për? Po mirë, faleminderit. Kush është për që të akreditohen 24 vëzhgues të medias vendore ATV? Faleminderit. Po. Kush është për që të akreditohen 45 vëzhgues demokratik të Kosovës KDI? Kush është për që të akreditohen 22 vëzhgues të OEQ-s Advocacy Center for Democratic Culture? Faleminderit. Kush është për që të akreditohen 4 vëzhgues të medias ndërkombëtare austrijske RTV Balkan Office? Faleminderit. Kush është për që të vëzhgohen 21 vëzhgues të National Democratic Institute NDI? Kush është për? Kush është për që të aprovohen, që të akreditohen 71 vëzhgues të subjektit politik Partia Demokratike Kosovës? Kush është për? Faleminderit. Lutem që ti vendosni në web faqen më një herë dhe votoj për të gjitha për në blok. Po, na. Vetëm desha me theksu edhe një herë. Po, urna. Jo, i kemi vendimet, i kemi draft vendimet të gjitha. Draft vendimet i kemi na veç e veç. Vetëm pak. Po, vetëm pak, se deshti me thonë diçka. Drejtori, urna. Ok, vetëm doshta me theksu që jemi, më një avashmë, është java e fundit për aplikime për vëzhgues nga OEQ-t vendore dhe partitë politike, dërsa do të dëjë deri të premten, dërsa deri të honën kanë të drejtë për aplikim organizatat e huaja, mediat e huaja e tjera. Deri të honën, jo këtë honën, po të honën tjetër. Atë honën është me mirë. Atë që desh edhe me theksu para jush është që për organizatat e huaja, por edhe për ato të vendit të cilat po kanë vështirësi të vinë fizikisht, fillimisht pi pranojmë të skanuar dokumentat, ndërsa kur pe marrim vendimin pi marrim edhe kopjet fizike, shkak që ta arsyeja është edhe të zvoglim sa më shumë kontakti fizik. Përveç kësaj është që edhe gjitha OEQ-t apo media të cilave t'jau kreditojmë vëzhguesit, për shkak që nuk është përfunduar sa di ende kontratat për prodhim të dokumenteve të identifikimit, ne jau dërgojmë së bashku me vendim edhe listën e volosur të gjithë vëzhguesve, e cila mund të përdoret për çështje kudo që është e mundshme në hapësirat kur organizohet. Pas. Pra, është mirë të edhe njëherë specifikohet që data e fundit për, për aplikim, për akreditim, për subjektet politike është data 5 dhe OEQ-t vendore për ndërkombëtar, gjithashtu. E hanë, mirë. Me 9 shkurt. Faleminderit. Atëherë vazhdojmë me raportin e këshillave të KQZ-s, këshilli për operacione zgjedhore. Faleminderit, kryesuese. Në mbledhjen e këshillit të operacioneve zgjedhore, në datën 25, këshilli ka shqyrtuar rekomandimin e sekretariatit për bartjen e qendrës së votimit 2133B, Shkolla Fillore Dëshmore të Qyçavis në fshatin Dashec, në qendër të votimit 2132 të Shkolla Fillore Pavarësia në fshatin Baks të komunës së Skënderajt, dhe kjo ndodh vetëm për këto zgjedhje për shkak të vërshimeve që kanë ndodhur atje në çat lokalitet. Edhe shkolla nuk është e përdorshme momentin dhe s'ka më qenë gati për zgjedhjet e 14 shkurti. Kështu që në mënyrë unanime këshilli rekomandon KQZ-s të aprovohet kjo lëvizje për këto zgjedhje. Faleminderit, atë kush është për këtë rekomandim, meqenëse i kemi unanim. Faleminderit. Me siguri që zyrtari jon atje do t'i bëj informacionet. Po, edhe sekretariati është i uzuar që të bën të gjitha, të bëj informacionin publik edhe të komunikoj me banorët edhe votuesit në këtë vend. Po ashtu njëjtën mbledhje këshilli për operacionet zgjedhore në afatin e fundit ligjor ka trajtuar miratimin dhe plotësimin e zëvendësimeve për anëtarët e KQZ-ve sipas komunave përkatëse. Keni listën e KQZ-ve që plotësohen,
edhe në mënyrë unanime këshiri për operacionet gjedhori rekomandon KCZ-s për aprovim. Pra, përse do një me ledzu, por janë vetëm 5 emra. Me qenë se jeni pajtu, po. S'kemi nevoj me kush është për. Faleminderit. Pika tjera janë shty, ashtu se që morëm vesh pra këshili për buxhet dhe financa, do t'i trajtoj. Këtare, unë jemi dakordu të pesë antare që pasi që është një material më voluminoz, ta trajtojmë deri nesër, kemi kohë, vesh për këtë s'kem pas asnjë tjetër, vesh ta trajtojmë më mirë. Po që kemi shty për nesër në ora 11 këshillin për buxhet edhe trajtojmë. Faleminderit.